Mbyllja e kufirit nga pandemia ka ndikuar drejt për drejt në mbledhjen e kontributeve nga sigurimet shoqërore në Gjirokastër, ku gjatë kohës së izolimit kanë shënuar rënje me 40%. Shifrat alarmante janë bërë publike nga vetë Instituti i Sigurimeve Shoqërore. Pas marsit, tremujori ditë, mars qershor me koronavirusin, çdo gjë bllokuar, emigracioni në përgjithësi, se ne jemi rajon që mbani akoma nga emigracioni në lidhje me kontributet e sigurimeve shoqërore, bëri të vetën dhe zbritja e kontributeve radiku me 40% të të ardhurave. Specialistja Ankeleda Shkurti deklaron se rritja sërish e tyre ka nisur në muajin maj, pasi fermerët kanë plotësuar dosjet për të përfituar nga subvencionet e qeverisë. Fermerët me NIP që aplikojnë të KSHBR-ja për të përfituar nga subvencionimet që shteti ofron, filluan dhe interesimin për çlirjen e detyrimeve të kontributeve në përgjithësi për 6 mujorin e parë të 2020-s. Një tjetër problematik vazhdon të mbetet mosderdhja e kontributeve të punojësve të administratës, konkretisht bashkitë, të cilat nuk kanë qenë të rregullta as para pandemisë.